Këta jenë rasti repriza. Ky shoku hala nuk peden që futbolje e ka një Ronaldo 3. Kjo tjetra o të e këshyrë serialin e njejt për 1.130.000 në herë. Para me no? Ja, du të mjë alë thonë dikush tëne. Që pjë alë thamë mëne? Mësë që një reprizat 2003-ës. Hajde këshyrë një surprizat e 2023-ës. Vizito pikat artmoshët dhe merë gjitha sportet, filmat, serialet, plus Big Brother. Plus, dyre si vera. Përmbajtja, tjetër nivel. Art Motion.